Ne duhet kuptojmë se ne gjithmonë mësojmë nga diçka. Ne gjithmonë mësojmë nga dështimi, ne gjithmonë mësojmë nga sfidat dhe e gjithë jeta është ndërtuar në një mënyrë të tillë që në të vërtetë është perfekte edhe kur kemi dhimbje, është perfekte edhe kur kemi dështim, është perfekte edhe kur biem poshtë, sepse aty është momenti, është si thua, është burimi ku ne mund të marrim aq shumë për të ringritur tek vetja jonë. Kështu që duhet ta bëjmë atë aplikim se më hora këtë shëmbullin shumë të lehtësisht të kuptueshëm edhe afër nesh, duhet ta bëjmë atë sepse aty kemi atë se çfarë ne na duhet dhe është një shprehje që shko aty ku ke më shumë frikë, le të jetë frika busulla jonë.